të Islami anë palën e drejtësisë. Derisa thonë të Ibn Taymija, Allahu ja mundson një shtetit jo Islam të mbijeton nëse ai drejt dhe nuk ja mundson të mbijeton në një shtet Islam nëse as zullumqari pa drejt. Pse ju keni dilema se Israili do të zgjate për një metë që ka të shumë gati? Kjo ka qenë plani Trumpit fundit. Tradhtia e muslimanëve qeveritarëve që nënshkeruan me didur, për fat të keq dhe ata të cilët për shkak votave dhe për shkak masës bërtitshin dhe ne nuk lejojmë dhe ne ndalojmë. A e pa dëlledhët të ndërshëm, pa i lexuan fare 21 pikë në taj nënshkeruan dhe u pajtuan që të realizohet ajo që tha pejgamberi Allahut, do të ekziston një palë ndihmuese prej anës Allahut. Mos lipni ndihmë prej askujt pas Zotit tuaj. Jo jeni nga dhimbtar, jo jeni fitimtar, përderisa Allahu Azza wa Jall është në palën tuaj. S'kan me ju bë dëm tradhtar që ju tradhtojnë, dhe ata të cilët ju shgënjejnë, nuk ka ditë dhe këtë javë që janë tradhtu muslimant ma shumë se dhe prej atinve që i kanë strehuan, janë solidarizuan dhe kanë piskatën dhe kanë bërtit. E paraher në histori ndodhë që gjithë mbarë, pa përjashtim të askujt i kanë tradhtu muslimant në Washington me vedi e vledhët të ndërsh. Sot vërdet, të dojnë që të mbulojnë pa pastërtin të cilën e nënshkeruar mi po, ma në menu leo të ndërsh, se ka ngellë vetëm një javë dhe pas kësaj jave, inshallah, fillon Allahu Azza wa Jall të shpalos, Allahu ma mire dyn, Allahu të shpalos kudratin e vetë, Allahu ka desh neve me na tregu dherin këtë pik, kush janë ata të cilët janë në palën e drejtësis dhe kush janë zullumqart, të cilët i veshin petkat e bardha mi po i kanë zemrët e zeza. Do të shifni se si vendim Allahut Azza wa Jall, për shkak se Islami vëllezër të ndërshëm, Islami është nga dhimbtar, ndëgjoni këtë hadith të pejgamberit Allahut, dhe le të ndëgjojnë të gjithë ata të cilët dojnë me triumfu, le të ndëgjojnë të gjithë ata të cilët dojnë me ngadhnji. Nuk kemi ardhur vëllezër të ndërshëm në këtë vend që të bëjmë qefin dikujt, apo të flasmi për hatër dikujt. Mirë po këto kritika unë që pa i përceli për vedisim, këthim dhe rinjallje për çkak se Islami nga dhënjen, me ne dhe pa ne. Ne do të pitë më për Allahut Azza wa Jall për këtë emanet se sa e kemi përcel. Ndëgjoj këtë hadith dhe transmeton Ibn Majah. Dhe ndëgjone nëse mirëni këtë hadith të pejgamberit Allahut për sot, inshallah do t'ju maftoje që ne të ashtim për në praktik këtë hadith të pejgamberit Allahut. Transmeton Ibn Majah që ke një hadith që e transmeton Jabir ibn Abdillah, një shoku pejgamberit Allahut. Kur u kthyen muslimanët nga Etiopia, pejgamberi Allahut e lavdron të mbretin e Etiopisë, edhe pse ai në atë kohë nuk ishte musliman. Për ata për fat keq ne kena bo model, na po falmu, na po bëjmë namaz, na jena ma të mirë. Namazin tanë e ke për vetën tonë. Ne mirë që i ban Allahut Azza wa Jall namaz dhe i na i dojmë dhe pushtetarët dhe qeveritarët krejti për ullën Zotit të tyre. Mirë, po nuk është e mjaftosh me veç me bo namaz, nuk është e mjaftosh me veç doa, po nuk është e mjaftosh me nëse ta shef hajrin të qertë të cilët janë për rëthteje. Pa atë pejgamberi Allahut e lavdëron të këtë Nëgjashiun i cili i strehoi musliman në kohët kritike që ndëroi me to. Dhe Allahu Azza wa Jall e shpërblejti atë në dunja dhe në ahiret, ku Allahu ja zgjeroi gjoksin dhe e bani musliman, po më madhështore që nuk ka ndodh asnjëherë në histori, që pejgamberi Allahut t'ia fal xhenozën një të vdekurit që nuk ka prezent përveç se Nëgjashiut. Nuk e ka fal xhenozën askujt, as shokëve të vetë të cilët nuk kanë vdek pranë pejgamberit Allahut. Ja ka fal Nëgjashiut. Leo të ndërshën pejgamberi Allahut i shmirnjos ndaj atinve të cilët që ndojnë me të drejtit. A pejgamberi Allahut ishte mirnjos ndaj atinve që i strehojnë të shtipurit. Pejgamberi Allahut ishte ai cili
na tregonte për vlerën e atyre që sakrifikojnë dhe nuk heshtin dhe veprojnë dhe i strehojnë njerëz e dobët. Para Xhabir ibn Abdillah transmeton se pejgamberi Allahu tha kur u kthim pe Etiopie, po pyet pejgamberi Allahu cili nga ju na i tregon dhe një ngjarje të çuditshme që ka përjetuar në Etiopi. Ta diqa quna të ritha i tregun pejgamberit Allahu që kanë po diçka ma çuditshme. A di cilat çështje ishte ma çuditshme? Që ato se pa të më përjetuan kur në jetën e vetë, dhe ishte e frikshme njëjtën kohë atë të cilën e përjetuan. Tha njoni pe atinve, ja Rasulullah, tha ishte një gëru e plak e vjetër. Ishte një gëru e vjetër e cila e kishte një enë uji që barte ujë mbi kokën e saj. Me transmetim thot e ka vatmur një shtag dhe e kanuan dhe i ka qitën duart mbas dhe po hec. Tha u qu, o ngrit një që një ripi për mas, edhe shtini ata, edhe ajo ra gujza urzu dhe ju thi pjata, ena që e kish mbi kokë ju thi. E pastaj kjo gru tha u ngrit, ju drejtu ki gjaloshit tha, do të dish o të rëdhtar. Do të dish o të rëdhtar ditën ku Allahu Azza wa Jall ka me zbrit kursien ditën e kiametit. Kjo gru po flet me djaloshin që e të rëdhtoj dhe jerë pipi për mas, e goditi këtan shpinën e saj. Të gjitha ta që goditi dhe të rëdhtojnë le të morin këtë mesash, edhe pse në sinin ton këto janë shumë të rëndom ta. Mi bëndë gjone që ka thot pejgamberi Allahut, tha o të rëdhtar që më shtinë e bimbas, tha do të dish të ditën e kiametit, ku Allahu Azza wa Jall do të zbret kursien e ti në tokë, dhe Allahu Azza wa Jall e vendos arshin e ti, ku Allahu Azza wa Jall i ndal gjuhat që të flasin, do dëshmojnë kam dhe duart për të rëdhtin që më ke bon. Ta do të dim si do të ndjetë qështja ime dhe jotje. Na do të dojnë pazar lëkit për Allahut Azza wa Jall. Pe ameri Allahut jesë kujgjët ftira, thot sadakat, sadakat, të vërtetën e ka thonë, të vërtetën e ka thonë. Thas që ka mundësi që Allahut të shenjë të ronë një popull. A ka mundësi Allahut të shenjë të ronë një popull. Për derisa ata nuk levizin, nuk veprojnë dhe nuk flasin, që të morin të drejtat e dobëve të tyre nga të fuqishmit të tyre. E ju që të radhtuat gazën, a jeni të lumë të në shtratët e juaj, të cilët jo që qëndruat me të dobëtit, jo në nëshkeruat dhe u pajtuat, që të fuqishmit dhe zullumqar dhe mizorat, që të vazhdojnë gjithashtu gjenocidin e tyre, që vetëm 3-4 dit kanë afat, për ndryshe do t'i hapmi dirë të gjenemi, thuaj se, që 2 vite i kanë pas të hapër dirë të gjenetit. Dirë të gjenemi, du leo të ndërshëm, i kanë pas të hapër me pohimin e tyre, që pohuan se aq armi kemi dhonën ne, jehudëve që i fudëve, si kur që me pas egzistu teritor, 10 herë ma i madhë se Gaza, do t'ishte shfaros, ama nuk e kuptoj pse ende ato gjallë, ala ka njerëz gjallë. Leo të ndëshëm do t'kuptojnë dhe këta të cilën në shkeruan dhe të radhtuan, do t'a kuptojnë ditën kur takohen me Allahun Azza wa Jall, e pse unë i paralajmëroj atynve, se stohia zjarit të fëmijëve, inshallah, ka me ja kapën, ka me ja kallë dhe pallatet e tyre, ka mi kallë dhe presidentet e tyre, ka mi kallë të gjithata të cilët janë bashkëpunëtor dhe pjesë marrë të radhtin e të revleo të ndërsh. Islami nga dhënjë nga se Islami që ndëron palën e të drejtit.